Sot në Komisionin Hetimor Parlamentar është kryetari i Bashkisë së Tiranës përballë deputetëve. Që në fillim të dëshmisë, Erjon Velia e nisi me sulm ndaj Jorida Tabakut. Ai tha se Zotën dhe Mertirin, të cilët kanë marrë koncesionin e inceneratorëve, i një nga media se kanë udhëtuar për në Zimbabwe me sekretarin e Partisë Demokratike. Nuk është çështje mes meje dhe teje. Përgjigjo pse gënjeve në këtë komision? Ja, po ta themun. Pse bëre dëshmi të rrem në këtë komision? Po ta themun, cila është dëshmia e rrem në këtë komision? Dëshmi e rreme, dikush është që ju ftoni ish kryetarin e Bashkisë së Tiranës, ftoni kryetarin aktual të Bashkisë dhe nuk ftoni Lul Bash. Do të të mund në gjykatë. Nuk më ke mundur asnjëherë, s'ke për të më mundur asnjëherë, në mënyrë absolute asnjëherë, në mënyrë absolute asnjëherë. Të nxori gjykata shpifse për Sami Frak. Më pas filloi sulmi ndaj njëri tjetrit, kur Jorida Tabaku e pyeti nëse ka vendim të këshillit bashkiak dhe pse ka firmosur vetëm pa marrë këtë vendim. Në këtë moment shpërtheu Erjon Veliaj në akuza ndaj Tabakut dhe Partisë Demokratike. Erjon Veliaj ka publikuar dokumentin që ish kryebashkiaku Lulzim Basha në 2013 ka nënshkruar, në të cilin thuhet: "Ftoni kryetarin aktual të Bashkisë, nuk ftoni Lul Bash, i cili në vitin 2013 thot pa këshillin, pa këshillin, thot miratoj studimin e fizibilitetit, vendosa, thot vendosa vet, pa këshillin, Lulzim Basha. Lul Basha i merrte pa këshill. Thuaj kolegëve ta thresin në komision. Thuaj kolegëve ta thresin në komision."